Në ditën e fundit fushatës brenda PD-s, Lulzim Basha ka një premtim elektoral për demokratat. Ai nuk do t'i njohë zgjedhjet e 25 prillit. Gjatë takimeve në Peqin e Paskuqan, Basha ka deklaruar se askush nuk mund të mohojë se zgjedhjet parlamentare ishin një masakër elektorale. Ndaj përgjigja ime ka qenë dhe mbetet nga detyra e kryetarit të Partisë Demokratike prej ditës parë, që as e njoh, as nuk e pranoj tjetërsimin e vullnetit shqiptarëve me 25 prill dhe rezultatin e manipuluar të 25 prillit. As e njoh dhe as e pranoj si të ligjshëm as një institucion të dalë nga kjo masakër. Dy ditë para se demokratët vendosin për njeriu që do t'i drejtojë në 4 vitet e ardhshme, komisioni zgjedhor ka printuar listën e anëtarëve të partisë që do të votojnë të dielën. Kërkesa e 3 kandidatëve për të marrë listën e votuesve përfundimisht është refuzuar nga komisioni, por përfaqësuesit e tyre janë lejuar të marrin pjesë në mbledhjen ku kjo listë është printuar për t'u shpërndarë degëve.